Kush janë të prangosurit në Ministrinë e Brendshme për abuzime me tender 25 milionë euro. Tenderi uniformave ka çuar në pranga nën zyrtarë dhe ish-zyrtarë prej disa muajsh ishin në hetim nga SPAK. Mësohet se zyrtarët dhe ish-zyrtarët e kësaj ministrie janë vënë në hetim për shkelje të barazisë me tendera dhe prokurime publike. Bëhet fjalë për tenderet e uniformave të policisë së shtetit. Deri më tani zyrtarët arrestuar janë Edlira Naqellari, ish-drejtoresha e blerjeve të përqendruara në MPB, e shkarkuar nga ministri Bledi Çuçi ditë më parë, Flutura Çekrezi, zyrtare pranë agjencisë në blerjeve të përqendruara, Fatmir Demneri, Mariglen Buzali, Kreshnik Bejkaj, Anisa Bogdani, Gëzim Mingaj. Operacioni SPAK vjen gati një vit pasi deputetët e opozitës Mëslim Urizi dhe Halit Valteri kallëzuan në SPAK në 3 gusht 2020 tenderin e Ministrisë së Brendshme për uniformat e policisë me vlerë prej 27 milion eurosh. Ata pretenduan se tenderi i është dhënë një kompani e gërmimesh që nuk ishte lidhe me rrobaqepsin, duke kërkuar SPAK që të hetoj tenderi uniformave që ka vlerën e 25 milion euro. Thank you.